Merr fund ëndra e Jan Torp për të marrë pjesë në Olimpiadën e Londrës, e cila do të mbahet gjatë gushtit të këtij viti. 29-vjeçari australian, ish kampion i madh i notit vitin më parë, nuk ka mundur të kualifikohet për në këtë eveniment të madh, duke dështuar në shansin e fundit që kishte në Adelaide, për të kapur normën e rezultateve që të kualifikojnë për në Olimpiadën e Londrës. Torp nuk është kualifikuar për në gjysmëfinalen e kampionatit të notit që po mbahet në Adelaide të Australisë, në 100 metra stili lir. Pesëherë kampioni olimpik i tërhequr nga noti në vitin 2006, ishte rikthyer një vit më parë në stërvitje me synimin e vetëm kapjen e normave që të çonin në Londër. Por stërvitja për më shumë se sa një vit nuk ka mundur të jap forcën e dur australianit 29 vjeçar për të kualifikuar për në Londër. Megjithatë, fakti që nuk do të notojë në Olimpiad nuk e ka dëshpëruar aq shumë ish kampionin e notit, i cili pohoi se do të vazhdojë të notojë dhe ka për synim të marrë pjesë në kampionatin botëror të vitit 2013 në Barcelonë.